Festa e pavarësisë së Shqipërisë, kryeministrin Edi Rama e ka gjetur në Gjermani, ndaj dhurimin e tij ai e përcolli përmes rrjetit social Facebook. Mirënjohje për jetë Ismail Qemalit dhe të gjithë etërve themelues të shtetit shqiptar, rrofsh Shqipëria dhe rrofshin shqiptarët kudo ku jetojnë. Kryeparlamentari Meta ka zgjedhur shkodrën për ta përcjellë urimin e tij, ndërsa kishte edhe një mesazh për datën e çlirimit. Mendoj se kultura e vjetër e ndarjeve dhe përjashtimeve duhet t'i takojë të kaluarës. Dhe ishte 9 nëndorë nuk e kemi vendosur ne, atë e kanë vendosur ata që shliruan Shqipërinë. Reforma në drejtësi për Metën që të bëhet e plot kërkon dialog politik. Jam i bindur se reforma në drejtësi do të ecë përpara, pavarësisht nga disa vonesa, të cilat ta ndërgjegjësoj edhe njëherë se sa i rëndësishëm është dialogu politik dhe vendosmëria që çështjet më të rëndësishme t'i shohim në kuadër të interesave më të përgjithshme dhe jo thjesht afatshkurtra. Deklaratës së deputetit Gjovalin Kadeli se Partia Demokratike nuk është gati për një koalicion me LSI-n, Meta ju përgjigj. Po çdo deputet ka mendimin e tij dhe këtu nuk ka vend për bërë komente mi komentet. Zotë Meta, ju shohim për krah deputetit Qela ka patur zërat shumë për një tëftohje politike. Nuk e kuptoj këto zëra, por Lëvizja Socialiste për Integrim është një ekip mjaft bashkëpunues dhe solidar dhe jam i sigurt se kjo frymë është patjetër edhe këtu në Shkodër. Me zotin Qela në listë. To i vendosë LSI-ja e Shkodrës. Gjaku jem rrjedh vetëm LSI. Harroni tjerët edhe nuk njaf tjetër.